Mirëmbrëma, ju flas drejt për së drejti nga studio e emisionit Këndvështrim. Unë jam me gazetarin Artur Korriku dhe avokatin Altin Gozhej për diskutuar në lidhje me rezultatin pozgjedhor të 21 qershorit. Zoti Korriku, zoti Gozhej, mirë se jeni në emisionin. Mirë se jeni. Tashmë panorama e rezultateve është e qartë. Si duhet ta analizojmë këtë rezultat? Fillimisht me ju, zoti Korriku. Nuk ka dyshim që fitoria e 2013-s u përsërit edhe në 2015-n, pra paka shumë është i njëjtë rezultat. Elektorati shqiptar i ka dhënë sërish besimin e tij koalicionit majt për të vazhduar reformat, për të vazhduar qeverisjen. Kuptohet që ka dhe kjo ato plus minuset e vete që do t'i analizojmë gjatë emisionit. Ka qenë një rezultat për mua i pritshëm, për shkak se unë kam thënë dhe herët e tjera që Partia Demokratike hyrje pa përgatitur në këtë si udhëheqëse e koalicionit djatë, nëse mund ta quajmë koalicion, sepse partitë sa janë të kurrur shumë, tashmë dhe kanë kaluar në krahun tjetër që kanë qenë dikur në koalicion, hyrje pa përgatitur dhe pa përgatitje e Partisë Demokratike fillon qysh në vitin 2013 pas zgjedhjeve të politike, kur në mënyrë të çrregullt, jashtë normave statutore të një partie u zgjodh kryetari Lulzim Bashë. Unë kam mendë qysh atëherë që një kryetar i zgjedhur në këtë mënyrë me votat fabrikuara në përpëdrumet e Partisë Demokratike, do të cilë të këtë rezultat dhe nëse PD-ja... Në basë është një që gjithë të atreqen pak më vonë, dhe gërriu, dhe më thëmë, për shkajtë dhe humbis opozitët, pak e shumë kush, si du të alizojmë këtë rezultat? Rezultatën du të alizojmë që koalicioni majtë shumë i fuqishëm, prodhon votat pa funësisht, pasi po të alizojmë partitë tila si FRD-ja apo të tjera kanë marë 30.000 vota, partia PD-jus është një katë më lartë, ka marrë 60.000 vota, pra janë votat pa fundme që derdhe në koshin e koalicionet majtë. Kështu që unë mendoj që koalicionit djatë bëri gabim që një pjesër e partive, por mësërën e dakord në lidhe me përcaktime në kandidatëve në për të lënë koalicionit disa, nuk ra, si që shte rasti me Çamët, cilët i kërkuan, këto bashki që ja kërkuan të majtës, ja kërkuan fillimisht të djatës, ajo të regura fraktare, nuk ja dha këto bashki, e gjeti këtë mështetit të kemajta dhe i fitoj tre bashkit, por dërë një sasi konsideruash me votesh në koshin e ti koalicionit. Kështu që këtë duen ledzu me vërtetësi, duen ledzu si që janë, pa bërë analiza të kundërta, dhe vetëm që fëse të shivën balë për balë, do të bëdhe analiza nga koalicionit humbës. Nëse nuk do shivën të tila, po do shivën me justifikime si që po njëtë, atëre, 2017 është sigurisht e garantume, sërish, humbje për të djathën. Pra, ato duhet përveshën lërët, të ledzojnë mirë rezultatin, i cili flet negativisht për ta, por nuk është i pashpres, ka shumë vota, pra PD ekziston, është fuqishme, është forse e dytë shqiptare edhe në të zgjedhje, por duhet funksionoj, duhet punoj si një parti, dhe duhet funksionoj si një vënd ku zhytet nga klanet, ka konflikte, preashtohen verbalisht deputet apo njerës i kanë mendimet kundrëta, intimidohen, ju bëhet presion, si që ishte rasim i fundit i Astrid Patosit, që sa po përmëndi në parlament humbjen, në ngjyra politike, direkt doli në media duke lujt kazino në Malzi, pra duke e konsideruar mëse dëgjoni këtë se kjo është një bëgjës që, pra në qëse të vazhdohet kështu, PD-ja ka të garantu me humin në 2017. Altin? Pyetja është për Durrës apo për Shqipëri? Fokusohemi në Durrës, sigurisht, pastaj kalojmë në rangë kombëtar. Unë kam thënë në këtë emision që nëse nuk do të ketë manipulime, Grida edhe fiton, por kam bërë dhe vretje fushatës Gridës për disa pika dobta që rezultuan edhe fatale. Unë mendoj që disa nga pikat kryesore të manipulimit zgjedhjeve që u vërtetuan edhe këtë herë, lidhen shumë ngushtë me faktin e blerjes së shitjes së votës. Durrësi përcaktohet nga të gjitha vlerësimet e të gjithë palëve që kanë qenë përfshira në këtë proces, majtas e djathës, si vendi ku hodhin shumë lekë në çdo vend tjetër të Shqipërisë. Dhe do thotë blerja dhe shitja e votës këtu funksionojnë më shumë se kudo tjetër në formë masive. Vetë listat e njerëzve që ishin regjistruar, që u morën parasysh, ndikuan dhe ato aq në pjesën e tyre të rezultatit. Nga ana tjetër, po të shohësh, shumë njerëz nuk kanë votuar. Ndërkohë që shumë të tjerë, të cilët kanë qenë
emigracion mund të realizojnë fitues, votues, por çështja është që PD-ja nuk ka asnjë mundësi që ta verifikoj, sepse nuk ndërtoi një strategji të monitorimit të procesit zgjedhor. Do thotë, unë do jap një lajm shumë të keq, PD-ja nuk ishte një qendër koordinimi, monitorimi kombëtar, të digitalizuar, që të ndiqte në kohë reale dhe të dokumentonte çdo lloj shkelje. Pasi po ta kishte bërë një gjë të tillë, do të konstatonte pafundësi shkelje, më shumë gjën Facebook reagime dhe të dhëna, sesa në zyrat e PD-s. Dhe nuk mund të do të thuash që në Durrës u përcaktua që filan votues është në Itali, ka zgjuar votues në Shqipëri. Sepse nuk u bë ky procesi me një motorimi eksakt, që nga momenti pa kur u shpallën listat, ku të përcaktoheshin nga njerëzit e PD-s, cilët ndodheshin që pritet cilët jo, në mënyrë që të kishte një verifikim paraprak, siç është bërë në zgjedhjet e tjera, kishte një verifikim paraprak se te kjo lagje do të vit votoj ky emigranti që zakonisht nuk është. Dhe në qoftë se vjen, aty në moment bësh e verifikimi, është kjo apo s'është kjo, apo është një person tjetër me kartën e tij. Në televizion në Agon Channel është paraqitur para pak kohësh, ju e mbani më shumë mirë, një material filmik në cilin tregonte se si falsifikoheshin kartat. Sa thjesht është. Ndërkohë që ditën e zgjedhjeve ne pam hapur pastër një vajzë 18 vjeçare që nuk pretendoi që do votonte, që pas kishte votuar që në mëngjes herët kur shkoi ajo gjeti të votuar emrin e saj me kartën e identitetit, me emrin e saj, me të gjitha. Që do thotë, PD nuk është gjendë ta verifikoj këtë, sepse nuk e bëri paraprakisht një punë të tillë 6 mujore, që do kishte qenë punë e saj kryesore. Këtu duke marrë parasysh se kë kishte kundërshtar përballë. Nga ana tjetër, oferta elektorale që u paraqitet nga palët kishte defekte dhe avantazhe të tyre. Unë mund të them që ajo që kishte bërë Gjushi në 8 vjet nuk u trajtua në formën e durë, kemi qenë këtu në këtë emision, kam qenë bashkë me analistin Titar Mirë Shkurti me zotin Ernesto Korriku, dhe unë dhe Ermir Shkurti diskutuam që fushata e Gjydës është e gabuar që nuk po trajton pikërisht denoncimin asaj që është bërë. Unë në këtë emision një javë para zgjedhjeve kam deklaruar që si mund të kërkosh votën e njerëzve, por nuk e kove llogari atit që ka drejtuar 8 vjet. Dhe kjo nuk ishte një strategji e qëndrueshme e fushatës së Gjydës, ku ajo çdo ditë duhet dilte të thoshte ja, kjo gjë është bërë keq, unë do ta bëj mirë. Po si ta bëjmë? Do ta bëj kështu, këtë formën tjetër. Që do të ishte një fushatë e kërkesës llogarisë dhe trajtimit të riabilitimit. Që do thotë, një trup i sëmurë që më kërkon mjekim, atë do dilte këtu në një fushatë ku thoshte, do ta shërojnë këtë formë të plagë. Por fillim do të denoncionte plagën. S'mund të shëronte një plagë nëse nuk përcakton diagnozën e plagës, e smundjes, që të përcaktonte dhe thoshte, po ja, ky është një problem. Dhe kjo ishte një fushat që u mundua të bëj pak sa e tillë nga fundi fare, por nuk kishte më efekt se kishte kaluar një periudhë shumë e gjatë kohë. Nga ana tjetër, platformën e Gridës, pjesën urbanistike, e përgatiti një grup që quhet grupi interesi, në qendër ishte Besnik Alia, është i njohur Besnik Alia si një njerëzit që i ka bërë shumë dëme bashkisë Tiranë dhe u paraqitu të bëjë dëme edhe bashkisë Durrës. Besnik Alia është një nga njerëzit kryesor të Sorës në Shqipëri dhe erdhi këtu me disa plane të grupit vetë oligarkik për t'ia paraqitur Durrësit. Dhe kjo diti që shfrytëzohej shumë mirë nga Vanjushdako, duke përhapur thashë themin të duhura dhe duke punuar mirë me elektorat, duke thënë që këta janë ata grupi Tiranës duhet ta marrin Durrësin. Përdorit një element interesant që këtu në Durrës funksionon, që është elementi i popullit konservator. Ku nuk pranon këta, do të kam qenë në këtë emision apo jo, dhe kam thënë që është gjë më e gabuar që Grida merr nga Tirana ekspert grupe, staf etj etj. Nga ana tjetër, stafi i Gridës kishte një çorganizim të organizuar, ku njerëz pa pikën e kapacitetit profesional, si Edmond Spaho, si kryetari i Partisë Demokratike Durrës Osman Stafa, apo një djalë që kishte marrë nga Tirana, atë Ervin Salianin, që atje nuk e panon Tiranën, e sollën këtu në Durrës si të mëshur në fushatës, ku bën një fushatë që kishte pika të dobta të pafundme dhe krijoi konflikte të pafundme me grupe të caktuara interesi, me njerëz, me individ dhe me grupe të tëra. Ishte një fushatë që sabotohej nga brenda, do thoja unë. Unë jam një nga njerëzit që kam denoncuar këtë fushatë dhe këto zgjedhje të sabotuara nga kolona e 5 të Sorës në PD dhe po ta vërtetoj me plot gojen që kush ka qenë brenda kësaj fushate, vetëm më thotë jo, që këtu grupi Ervin Salian dhe kompaninë nuk ishte një rol sabotues këtë fushatë. Unë di them raste me mediat, pafundme, ku Ervin Saliani ka krijuar konflikte të vazhdueshme dhe mbajti gjendje të ngrirë, ndërkohë që dihet që fushata, shef njeriu që merret me mediat, krijon një marrëdhënie friendly, një marrëdhënie miqësore me median. Di raste pafund se si vullnetar nuk e kanë ndier më veten të bëjnë pjesë e përfshirjes në këtë fushatë nga në favor të Gridës, sepse njerëzit që kishin nga Tirana i trajtonin sikur të ishin ca njerëz superior dhe që ju e dini shumë mirë në fushata kur vijnë vullnetarët, koncepti është që vullnetarët duhet trajtohen si të barabartë dhe t'u jepet pikërisht një avantazh i sjelljes normale njerëzore dhe friendly.
Nga ana tjetër, po të shofësh raportet me grupet e interesit u bazuan pikërisht dhe këto defekte. Unë kam deklaruar në këtë emision që e quhet gabuar për gridën që del në fushat me njerëz si Osman Stafa apo me Edmond Spahn apo me njerëz tjerë. Ajo nuk do të dilte me gardën e vjetër. Nuk do të dilte në Durrës me gardën e vjetër. Ajo duhet të bënte takime bashkë me gardën e vjetër dhe me shumë palë tjera, por duhet merrte ca njerëz janë të vjetër në PD si PD-ist, jo si funksionar të lartë të PD-s, që janë dhënë fundfundit pjesë historisë së 2013-s. Ajo morin kurriz, mëkatet e PD-s, të gjitha i vurin kurriz në vet, dhe me ato mëkate u kërrusnë atë fushat, dhe nuk arriti dot që të thyej pikërisht këtë lloj skepticizmi që qytetarët durrësak të treguan 2013. Unë prisja nga gridja një fitore plebiscitare ditën e parë që u zgjodh për çën ajo, përfaqësuese e PD-s si kandidatë në Durrës. Dhe ndjeva këtë frym në shumë pika. Një muaj para zgjedhjeve apo më saktë 20 ditë para zgjedhjeve, unë nuk e kisha më këtë besim të madh, sepse pashë kishë ndryshuar shumë pikpamje të njerëzve. Grida dha maksimumin e saj, por nuk mjafton. Nuk mjafton sepse ka shumë rëndësi kur ti i tregon njerëzve kush është skuadra jote. Kur ti i tregon njerëzve me çfarë do menaxhosh bashkinë, interesat e kujt do mbrosh, si do të mbrosh. Dhe ajo rrethohesh ka njerëz që nuk i dhan dot besim qytetarëve. Unë di them me plot gojën që edhe programi i saj elektoral i kanë munguar kontributet jashtëzakonshme të intelektualëve dursak. Të njerëzve të mëngjur apo njerëz me eksperiencë në Durrës. Nuk mund të vi këtu Besnik Alia dhe të bëj programin dursakëve. Është pa kuptim. Këto ishin elemente që ndikonin ke grupet caktuara që influenconin në elektoratin e tyre si njerëz me influencë në grupimet e tyre. Mendoj një njerëz me reputacion dhe një rrugë të Durrësit që gjithkohë mshitet vetë kur ai thot një laf e dëgjojnë me vëmendje sepse thonë që ky çokudi pa flet, sepse ky ka një eksperiencë, ka një kapacitet. Dhe rasti i gridës është pikërisht rasti ku ka humbur shumë vota të grupeve të caktuara pikërisht nga influenca negative që kanë dhënë njerëz të pakënaqur me fushat që pamë sy. Unë di them me plot gojën që grida gabimin e parë dhe të fundit në këtë fushat kishte që zgjodhi një skuadër të gabuar dhe vizioni i saj nuk arriti për cilëi dot në qytet dhe në fshat. Në fshat doli mbase më mirë se në qytet, por e vërteta është që në këtë fushat grida nuk fitoi sepse PD-ja e Durrësit nuk funksionon. Nuk mundet dot që Osman Stafa të merrte votën qytetarëve dursak. Artur, në lidhje me këtë çështje? Atëherë ne thamë si do ta lexojmë tabelën, Altini ka lojë tek analiza, më jota tash po i hyjmë analizës. Atëherë shkaqeve të fitores janë të humb pjesë tjetër, por më shumë analizohet humsi jo fituesi. Unë mendoj që jam mendimet asaj që kam thënë që në fillim. Pavarësisht, për mua rezultati i gridës është rezultat shumë i mirë. Ka marrë 42.000 vota. Unë mendoja që nuk do të dilte në këto pozicione, mendova që do dalim më keq. Unë i kam qëndruar qysh në fillim të herës asaj që kjo është kandidaturë e papërshtatshme për qytetin e Durrësit. Është një kandidaturë e importuar nga Tirana. Ajo vetëm kujtimet e fëmijërisë kishte në Durrës, ndërkohë që gjithë aktivitetin, formimin, aktivitetin akademik, aktivitetin financiar, edhe të bizneset, marrëdhëniet, grupin politik që e promovoi, grupin mediatik që e promovoi, gjithë ishin në Tiranë. Pra ajo s'kishte asnjë gjë lidhë me Durrësin, dhe ajo duk. Fushata asaj nuk ngjiti fare qytetin e Durrësit. Ishte sikur se ekzistonte. Pra ishte një për hir të asaj që duhen dy vete për të kërcyer tango, kjo ishte partnerja, por që nuk ngjiti, nuk pati asnjë efekt dhe unë e konstatoja çdo ditë në kontaktet për hir të punës që kryem, që ajo nuk ngjit. Është apo s'është thoshën? Ku ndodhet, ç'a bën, ç'a thot? Lidhet me mediat i kishte shumë ftohta, për të mos thënë inekzistente. Raportet e pasqyrimit të aktiviteteve të saj në raport me kandidatin tjetër ishin 1-2. Pra dy kandidatit tjetër, një kjo. Pra edhe ushqimi që furnizonte mediat me kronike shumë i dobët. Kronikat të përpunuar shumë dobët, pa mesazhe. Pra këto mesazhet ishin konform zonave ku ajo shkelte, konform programeve të veçanta që ajo kishte. Kto mungonin gjitha këto bashk, pa dashur numëroj ato që kam thënë herët të qysh më përpara, vetë për popullin konservator dursak që zakonisht nuk pari pranon femrat në postë drejtuese, edhe shumë episode të tjera, plus pastaj edhe kjo që tha dhe Altini, por unë kam thënë më përpara që dursakët si zor se pranojnë që të vi një grup pim ka Tirana shfrytëzoj pasurinë e Durrësit, është më tepër janë dakord që të këto pasuri ti menaxhojnë vetë bizneset e Durrësit, kuptohet brenda planave, projekteve të zhvillimit e tjerë. Pra gjitha këto bashk plus pastaj një avantazh
një disavantazhi sa ishte mbrojtja mediatike që i bën asaj panelet e gazetarëve në Tiranë, që i prishin më shumë punë se sa i rregullon. Mënyra se si ato komportoheshin përballë Vangjushit, nuk po përmend emra, po të tjerë i kanë parasysh, mënyra se si e agresonin Vangjushin, domethënë jo duke bërë bashkëbisedime, pyetje, vërejtje, por një ton i egër, një ton denigrues me fjalë të tjerë, domethënë duke ngritur kandidaturën e Gritës, një intelektuale fuqishme, dhe duke zvogëluar kandidaturën e Vangjushit në kohë që nuk ekziston, s'është as pak e vërtetë. Ai është një inxhinier ndërtimi që ka marrë shkollën para viteve 90, pra kur shkolla ishte shkollë, dhe 8 vjet në kryet bashkisë Durrësit dhe plus në bizneset e vetë që ka pasur më përpara, kështu që ai është një format shumë i pranueshëm për qytetarët e Durrësit për sa i përket punës dhe menaxhimit të bashkisë, ndërkohë që ai kishte asnjë eksperiencë. Ajo ishte një kukull mediatike, përgatitur me studiot e stacioneve televizive në Tiranë dhe erdhi si produkt i gatshëm, por që sapo u ndesh në terrenin konkret, dështoi ishte si puna e saj, kallupit të akullit sa del dielli shkrin me vjedhë. Kështu u asfiksu Grida. Plus pasaj defekti më i madh sa ishte mos paraqitjen në debatin televiziv. Ka ul pikë të hatashme, sepse ishte ajo që e bëri ofertën, ishte ajo që i mshoi që ky nuk del, nuk pranon të dalë në debat sepse arma ime e fortë është debati, fjala drejt për drejt, ballafaqimi. Ndërkohë që kur erdhi dita e ballafaqimit, kalor siç vesh shpatat e mungoi. Me fjalë, kështu që ajo i uli pikë në maksimum. Pra të gjitha këto bashkë, edhe mungesa e vizioneve për zhvillimin e qytetit, mënyra se si ajo ja paraqiti banorët e fshatit dhe qytetit, arritën këtë konkluzion. Dhe po them që Vangjushin e ka votuar me bujari dhe me ndërgjegje, ka qenë vot shumë inteligjent dhe vota Drusakës ka radhë. 8 vjet ka amortizim një politikan. Aq më tepër në një vend si Shqipëria ku problemet janë mëdha. Dhe vetë Vangjushi kishte këtë amortizim. Por kandidatura që u vë përballë, grupet e interesit që e rrethoshin, synimet që e rrethoshin, qytetarët e Durrësit e refuzuan në vot optimale. Vangjushi ka ardhur duke e ka filluar në 2007 në 360 vota ndaj Armand Elidit, ish kryetarit Partisë Demokratike, atëherë kryetar partie, e skualifikoi atë që ai s'do të jetë në politikë, por puna vet edhe partisë që ai aderon, sot është në këshilltar bashkiake etj etj, por që humbja e tij duhet ta kalonte në rradh shumë mrapa. Pastaj erdhi rralla Ferdinand Xheferrit, ish kryetari i Partisë Demokratike në Durrës në kohët e hershme, ministër i kabinetit Berisha, njëri me background edhe me CV-ra të pasura, me kurse të bëra sa ndej këtë Europës, ai u rraf me 3800 vota dhe erdhi rralla të tretës Gritës që shpërtheu me 13700 vota. Kështu që kjo votë, para për ta mbyllë me shkaqjet edhe s'kam ndërmend të them më, është që Partia Demokratike duhet ta lexojë mirë këtë votë, duhet të riorganizohet me patjetër nga qendra, vertikalisht dhe horizontalisht, mënyrë që të bëhet gati, ka 2 vjet kohë për të bërë gati për 2017. Vota aty është, ta lexoj, të lexoj votën e majoritare, të lexoj votën proporcionale, si për Durrësin ashtu edhe për gjithë Shqipërinë. Duhet të ndruan Durrës, Artur. Shohim një rritje të LSI-së. Ku i ka marrë këto vota? LSI-ja është rrit si ka mundur. Nga ka mundur? LSI-ja është rrit më shumë nga e djatha, sepse është kurrë e djatha dhe natyrisht votat nuk shtohen si mikrobet natyrë, ato aty janë, por ndryshon vendi se ku ato shkojnë. Pra, po të shohësh rezultatet e PD-s në 2013-ën, janë shumë më minimale në 2015-ën. Pra, LSI-ja është rrit më shumë djathës, pa llogaritme sa edhe formacionet e tjera që e kanë ushqyer. Dhe arriti u më shumë se u dyfishua në rang Durrësit të bashkisë re, do ka shku i 20 sa mijë vota. Nga 10.000 vota që ka pasur në rang qarku, Durrës krye në 2013. Pra ka një rritje të madhe tek proporcionale, tek vota e këshilltarëve. Megjithatë, kjo është rritje dhe është e padiskutueshme dhe nuk mund ta kundërshtosh, por unë kam ato rezervat e mia për të, nëse ky rezultat do bëj biznes në 2017 apo jo, pasi ka specifikat e veta vota për këshilltarët, hyn miqësit, hyn shoqëritë, hyn taravet, ato votuesit e dorëzojnë votën për këshilltarin, sepse mendojnë që kryesori është kandidati për kryetar bashkie, aty janë strikt dhe japin votën aty, por për këshilltarë dhe devijojnë, bëhen më liberal. Në një kohë që s'duhet të jetë kështu, por sa të piqet elektorati dhe në këtë drejtim që ta kuptojë se një kryetar bashkie pa votën e këshilltarëve bashkiak është kot, sepse krijon konflikte nëse do të jetë formacioni tjetër që e bën këshillin bashkiak dhe ka vujt Durrësi me vite këtë.
Por që kësaj radhe e majtë është para koalicion shumë i madhe dhe ka 30 e ca këshilltar në raport me 17 këshilltar që ka nga 51, pra është një diferencë shumë e madhe votash në raport, pra është këshilli bashkiak është në konfiguracion me... Nuk krijon probleme me vetë marrje. Unë LSI-ja nga zgjedhje në zgjedhje ka duke u rritur, kuptohet është edhe prapë do fuqizohet akoma më shumë, sepse do marrë vende të tjera pune, është parti klienteliste, parti pragmatiste që i qëndron pranë elektoratit vet. E tha vetë Ilir Meta në konferencë shtypi që ne nuk i mbajmë kurrë telefonat mbyllur, telefonat i mbajmë hapur, pra për dëgjuar hallet, problemet dhe, kështu që rritja e saj është për shkak të shërbimeve që i ka dhënë, pra punësimit që i ka dhënë antarësisë së saj. Unë mendoj tash që tash do fillojnë vështësitë për Partinë Socialiste në kuptimin që ajo është rrit, është zgjeruar shumë dhe nuk do të jetë në gjendje që ta sistemoj të elektorat me punësime dhe do filloj të kalojnë fazën e partive tjera kur kanë qenë pushtetur siç është PS, siç ka qenë BD, që nuk arrit dot ti plotësosh dëshirat e njerëzve. Kështu që edhe Blesi do filloj të avuaj këtë, ja, duke filluar që është shumë. Megjithatë prapë se prapë do ketë vend, do ketë hapësira sepse ka marrë bashki që do të mushë me antarët e vet. Ka do kërkoj edhe aty ku ka fituar Partia Socialiste të fusi kontingjentet e veta, do kërkoj edhe këshilla qarqe, shitimarrje ajo dhe të fusi. Po, pra kështu që LSI-ja do vazhdoj të rritet dhe në 2017 do jetë një parti shumë agresive përsëri. Altin, rritja e LSI-s si është në dorës? Është një të trajtore që ka nisur në 2013-ën dhe dhe sa po shkon prapë 2017-ën të rritet edhe më. Arsyet janë shumë thjeshta. Unë nuk shoh fare që të ketë marrë nga elektorati djathtë. Nuk më rezulton nga statistikat përkatëse, më rezulton gjitha votat të majta, do të thonë ka marrë nga elektorati vetë. Nuk di sa është numri i kartave të identitetit të falsifikuar apo të marra me forcë apo me para apo me presione të ndryshme. Di që LSI-ja nuk ka pasur fare turp që ta bëjë këtë punë hapur në çdo shkollë, ku ka pasur kompetencat e veta të kontrollit, në çdo institucion publik ku ka pas kompetencat e veta të kontrollit, që t'u marrë njerëzve hapur fare lista dhe t'u bëjë pazar njerëzve, nëse tim sigurojnë kaq vota, do të marrin vonë punës, po sigurojnë kaq mos të marrin punë. Domethënë, LSI-ja me këtë frymë dhe me këtë tendencë që ka, doja dal prapë. Të njëjtën që ka bërë PS-ja, ju e mbani më shumë mirë kryeministrin, kur u kap mat në një mbledhje në Shkodër, ku i tha gjithë drejtorëve të administratës publike, përveç se në fillim më duhet ta mohoj, po janë zorit palarët në shesh vetë Paulin Sterka në parlament, si nuk e kuptoj dot problematikën dhe u tregoi sinqert dhe ndihmoi të vërtetën që të dal. I tha që kush nuk nxjerr nga kuti rezultatin e pritshëm, do të shkarkohet si drejtor. Pra, në një realitet si ky, LSI-ja është në koneve të artë, në kushte veta optimale, është një sëmundje e cila zhvillohet në trupin e duhur. Unë mund të them me plot gojen që këto janë zgjedhjet e LSI-s, nëse do të marrin me rezultat fituesi, se vetëm ajo fitoi. Vërtet humbi disa bashki si kryetar bashkisë, po nuk mendoj që LSI-ja është një fitonë e bashki. Pse i humbi këto bashki? Po, besoj LSI-ja nuk mund fitoj dot asnjë bashki. Sepse LSI-ja nuk ka aq vota sa për të marrë 51% publikut. Dhe shpresa e saj do i merrte nga PS-ja ishte një shpresë e rreme, pasi dihet shumë mirë që lufta midis Metës dhe Ramës, dhe shumë shpejt midis Veliaj të Ramës dhe Metës, është një luftë e cila është luftë për pushtet. Këta janë oligarkët që po luftojnë për karrikën e tyre dhe shohin njëri tjetrin si rrezikshmëri e madhe për pushtetin e vet. Dhe dihet shumë mirë që këtu pati një përplasje interesash në këtë fushat dhe LSI-ja i kërkoi PS-s të kishte bashkitë veta dhe që PS-ja të jepte votë dhe këtu të jepte votat PS-s. Ktu treguar Rama ai që ne njohim, që ja premtoi votat dhe nuk ja dha, dhe kemi parë në Lezhë, kemi parë në Pogradec, kemi parë në disa qytete se si ka funksionuar. A mund të krijojë një krizë kjo brenda koalicionit? Kriza ka ekzistuar gjithmonë, por do të shpërthej vetëm atëherë kur paratë e tyre të mos funksionojnë më. Që do thotë që kur janë bërë bashkë këta njerëz, këta janë bërë të krisur. Do thon krizi është aty, por e mbajnë veten me ngjitsa të vazhdueshme. Sepse është leku që qarkullon që e bën gjë të tillë. Momentin që aty do të priten perspektivat financiare, apo do të fillojnë të fuqizojnë më shumë se ç'duhet, njëra palë apo tjetra, në dëm palës tjetër, pra kur ndahet ajo torta, apo si ta them unë, kur ndahet plaçka e luftës, ata nëse do rinë të merren vesh, atë do çajnë. Në të gjithë çështja është çarja e tyre nuk mund të jetë një çarje ideologjike, as një çarje parimesh, gjithmonë çarja e tyre është një çarje ndarjes plaçkës luftës. Në momentin e parë kur Meta nxori pak dhëmbët kur kuptoi që ja kishte futur ditën e zgjedhjeve, Ramo mundua që të kryonte një marrëdhënie pozitive ta merrte me të mirë, Erjon Viliaj vajte shtëpi ka dhënë për darkë ke Ilir Meta,
Por ndërkohë ne dim shumë mirë që brenda 24 orësh u lirua nga burgu një person që akuzohet që ka bërë një skandal financiar dhe më të madh se banka e shtetit me ilaçet, që ishte drejtori i LSI-së. Që thotë është tërhiq lëshot, lëshot tërhiq. Kuptohet në kurisë shtetit ligjor, kurisë të demokracisë, kurisë të darës pushteteve, kurisë të taksave të shqiptarëve, është një bandë që ka marrë pushtet dhe po përleshën njëri tjetrin. Kjo vërteton dhe faktin që çare që njerëzit flasin për LSI PS, është një betejë e vazhdueshme për ndarjen e plaçkës luftës, dhe unë shoh një LSI që do rritet po vazhdoi kështu puna, dhe kur kemi një opozitë e cila nuk është në gjendje që të artikulojnë publik disa teza të besueshme dhe të bindshme për publikun, të cilat janë aq të fuqishme sa edhe oferta për 50 euro apo 100 euro për blerjen e votës të mos funksionojë. Njerëzit e japin votën kollaj, bile se thonë kush do ma blejë këtë votën, sepse nuk ndjen më asnjë marrëdhënie me alternativa dhe me ofertat elektorale. Artur, qëndron kjo gjë? Unë mendoj që hë për hë koalicioni funksionon. Pra nuk do të ketë krisje për momentin sepse dëshirat, domethënë egot po plotësohen. Dhe nuk ka vend për çare, pasi LSI-s po i shkon aty ku duhet objektive, pavarësisht 2-3 bashkive të humbura, pjesa e fituar është e madhe, 11 të tilla, pra ka i gëzohet më shumë fitore se sa humbi së 2-3 bashkive. E dyta, nuk ka pas boshllik sepse i ka plotësu vendet e punës për njerëzit e vet të besuar, ka marrë poste ministrore, tashmë Oreksi rritet, siç e thash edhe më parë, sepse bashkitë tashmë i administron pothuajse të gjitha koalicionin e majt, pra bashkitë e mëdha, pra ka mundësi të tjera, potenciale të tjera për të fuqizuar, kështu që unë mendoj që 2017 do t'i gjejë sërish bashkë dhe më pas shohim se si do shkojnë gjërat. A pritet të ketë ndryshime në qeveri? Po do ketë ndryshime në qeveri. Do ketë sepse plaçka e luftës duhet të rindar. Nuk është të kënaqur me ta me plaçkën e luftës që ka marrë. E dyta, ka marrë një pushtet caktuar në qytet bashkiak që në çdo moment mund t'ja sabotoj procesin Ramës. E dyta, ne dim shumë mirë që me tash më i besueshëm se Rama tek elektorati i majtë, në kur vjen puna për të bërë pazar. Rama është i pabesë në pazare, dhe kurse Meta është i besës në pazare. Para korrupsion, këta të dy dallohen qartës, ku Meta ditë të jetë më i besueshëm në marrëdhënie korruptive se sa Rama, pasi Rama ta merr lekun pasaj të futburg. Koncepti është shumë i thjeshtë që ne kemi të bëjmë me një përplasje interesash, të cilat do të ndajnë procesin plaçkën e luftës qeveritare. Mos harrojmë që Rama ka bërë disa lëvizje inteligjente në kurisë të Metës, duke bërë koalicionin e vetë si tren me 40 vagona, ku ka marrë çamët, ka marrë çamët, thashë shpreh gabim. Çamët janë elektorati i djathtë, më fal. Ka marrë partinë që pretendon të përfaqësojë çamët PD-un, ka marrë partinë e Bamir Topit, dhe duke ndarë plaçk me ta tani për t'i bërë kashillik Metës. Meta është nga ato lojtarë të vjetër që ka vërtetuar që se aqe një shkopin, dhe në këtë përplasje, dhe shumë një rikonfigurim qeveritar brenda besë shtatorë të torët. Nëse nuk do të ketë një rikonfigurim qeveritar, do thotë që do ketë plaçk ndryshe ose do ketë përplasje dhe çari. Artur, si e parashikoni? Po nuk jam me këtë mendimi për sa i përket kësaj, sepse unë them që ato i kanë kopësitur mirë ato pikat e aleancës, si mas informacioneve që kam në 2012-ën kur doli Ilir Meta nga koalicioni, 2013-ën kur doli nga koalicioni me Partinë Demokratike, ka qëndruar një kohë gjatë me Ilir Metën, ku janë vendosur piketet e një aleancë gjatë. Kjo aleancë është bekuar dhe nga partitë si motra të vendeve europiane, pra ka marrë vullën e seriozitetit, dhe mendoj që gjërat atyre për shkojnë mirë, merën vesh mirë, kanë dhe pika ku mund mos kenë takime, por që po e tolerojnë njëri tjetrin dhe nuk po dalin në konflikte të hapura. Dhe ajo shpresë që ka PD-ja që duhet përçarën të dyja që Ilir Meta të bëjë koalicion me PD-n, më duket një shpresë e vagët dhe një parti e fuqishme që siç pretendon të jetë PD-ja. Nuk më duket se kjo është zgjidhja e saj. Më duket se zgjidhja e saj është tek analiza e brendshme, tek nxjerrja e shkaqeve të humbjeve, tek nxjerrja e shkaqeve të asaj që nuk funksionon së qeni një parti, dhe nëse janë gjendje, pasaj të rindërtojnë, të ndërtojnë formacionet të reja, me djemë dhe vajza inteligent, të pranushëm, njerës me background pozitiv, dhe që të marrin fatet e partijës dhe të udheqë në Partinë Demokratike, në betejët e tjera elektorale. Kjo nuk është shumë një betejë, për jo lufta, betejë politike vazhdanë,
është brenda logjikës humbja PD-s pas 8 vjetësh konsum. Do të ketë dorëheqjes pas jush? Patjetër që po. Patjetër që po. Ka, unë nuk po them dorëheqje të leadershipit, sepse nuk jam unë ai që e përcaktoi këtë, por të atyre që morën përsipër të udhëheqin fushatën elektorale, atyre strategëve që bën fushatën, atyre strategëve që këshilluan që të mos ketë as i parti në koalicion, atyre që këshilluan që të dalë Lulbash me Fatmir Mediu nëpër foltorë dhe të flasë, kur dihet që tashmë Mediu është një kal i lodhur, është një person i konsumuar politikisht, dhe të ndërtoj strukturat e reja me njerëz të rinj, pa që nuk përfaqësojnë grupe interesash të ngushta vetëm fitime, edhe të vetëm kjo për mua do ta shpëtoj Partinë Demokratike nga katastrofa e 2017. Ndryshe, nëse do vazhdoj kështu, duke sulmuar bitë vet, duke sulmuar ato që kanë mendime ndryshe, duke mos i ftuar në përmbledhjet e grupit parlamentar, nuk bën asgjë vetëm se fraksionon partinë, krijon grupime të tjera, krijon paknësi, krijon grupe të fshehura që hedhin gurën e fshehin dorën pasaj dhe ndodh ajo që në fushat nuk angazhohen deputetët, bëjnë sehir, bëjnë sikur punojnë dhe nuk marrin përsipër detyrat. Dhe fakti është Tirana, që as i deputet nuk mori përsipër të kandidojnë në Tiranë. Dhe Alana Lim Kosovës, që e profesoi me shumë dinjitet Partinë Demokratike, ndihmën më të keqe saj, mori një mal me vota, 120.000 vota, i ka marr pjesën dërmuese e ka marr individualisht, kanë qenë vota personale, jo vota politike. Ka qenë votat e atyre që admirojnë, që adhurojnë, që e kanë mikë e shok, por jo vota politike. Unë mendoj që vota më rëndësishme është vota politike, që duhet të konsiderohet vota barabartë, si ajo për proporcionale, për koalicionin, edhe ajo për kryetarin. Jo dalë kryetari më shumë se sa koalicioni. Pra këtu ka duhet do analizë kjo punë dhe të thellë, që unë shok që nuk po ngjeth. Altin, kush janë recetat për rikuperimin e Partisë Demokratike? Fillimisht duhet të përcaktojmë kush janë pikat e dobta në thellë, disa. Për parim, shkurt, unë do të thëhe që ishte para opozit një historinë e Shqipërisë pa televizion. Në të mbatë më 25 vjetë që kjo ishte një opozit që futë zhjede pa televizion. Dhe shkaku është që grupi që unë e quaj kolona e 5 tesorusit në PD, ishte interesuar që PD-at mos kishte televizion, që ata të kontrollojnë mediat, se që kontrollojnë aktualisht që të gjithë fëtyrat e televizorit që shefti që mbrojnë PD-në, janë gjithë fëtyrat e Sorosit dhe të Demicilit. Dhe kështu ata e kanë ndërtuar të gjithë imazhin e PD-s në formën e tyre që është një formë e gabuar. Dhe e dyta, PD-ja kishte tre projekte televizive, i rrëzoi të treja pikërisht nga ky grupim. Dhe ka hyrë zgjedhje pa televizion. Nuk mundet dot në kohën ku jetojmë të kërkosh fitosh zgjedhjet pa televizion. Pse? Po të japrasni Alim Kosovës Tiranë. Në fakt Alimi nuk u vu aty sepse nuk pranonte kusht tjetër më qen. Ishte një përpjekje shumë e madhe e elektoratit djathtë dhe shumë njerëz që luftuan që të ishte Alimi se plani ishin të ishin ca emra të tjerë, krejtësisht pa personalitetin e dur të një kandidati për kryetar bashkie. Dhe Alimi ka sjell vota edhe për PD-n përveç se për vete. Se shumë njerëz që kanë dalë në kutitë e votimit atë ditë s'kishin për dalë, po mos ishte Alimi, çka do thotë nuk do jepshin votën as këshillave bashkiake PD-s. Dhe Alimi ka ndryshuar rezultatin në mënyrë të jashtëzakonshme në Tiranë. Por Alimi nuk pati mundësi të komunikonte në kohën e dur televizive përballë një Arion Velije, e cila kishte një fushatë e cila kishte një maksimalizim të imazhit mediatik nëpërmjet asaj që ne quajmë lavazhit trurit. Dhe arriti Arioni që të komunikonte gjërësisht me shumë grupe të cilat kanë pak interesa politike, kanë pak interes për të kuptuar çfarë ndodh në politikë, janë njerëz që shohin në telenovel, janë njerëz që shohin në këngë, por që nuk kanë interes politik, ndërkohë Alimi foli me të mençurit, Arioni filloi të fliste me këta njerëz që kanë pikën e interesit politik dhe arriti të marrë atë elektorat që Alimi s'kishte shans ta merrte dot, përderisa nuk komunikoi dot me ta, sepse ne e dini shumë mirë që koha televizive e Alimit javën e fundit domos ishte krejtësisht jo proporcionale. Mediat bën një teatr të shëmtuar që asnjë PD nuk e dinte, dhe kjo është tur për PD-n që se dinte, që ditët e para të fushatës i jepshin më shumë kohë Alimit, ndërkohë që interesi publik dhe ajornimi i fushatës ishte ende errët. Vetë Alimi s'kishte akoma gati atë që do të prezantonte. Dhe Alimi dilte 2/3 e kohës televizive në raport me Rion Velin. Ndërkohë që Rioni ndërkohë ç'bënte, shfrytëzonte gjithë kohën e dur televizive po atë periudhë që të përgatiste situatën në nivel televiziv pa vetën e vet, pa prezencën e vet. Dhe kur erdhi java e fundit, mediat nxorën teorinë që e kishin plotësuar kohën me Alimin do ta kompensonin me Rion Velin. Një lojë e zgjuar ku PD nuk e dinte njerëzit dhe kjo tregon se sa e paaft ishte PD-ja për të menaxhuar organizuar një fushatë elektorale. Nga ana tjetër, një PD parinisi, kjo që kemi parë këtë herë, unë nuk di, 25 vjeç
parti parinisi kjo, nuk është parë, nuk është diqua. Shpa në kuptonit parti parinisi? Partia Demokratike në vitin 2011 kishtë në të gjitha të dhënat dikrora nga media dhe nga sondaj që ishte partia rinis. Kishtë më shumë të rinj dhe më shumë first time voters, ata votuesit për e të parë, po kishtë rinj me shumicë. Kishtë rinja zakoni shumë dhe ishte shumë përcaktuese vota rinis. Në vitin 2015 kishtë parti parinis, pa vota rinore dhe pa struktura rinore. Ju e dini kush është kryetari forumit rinor të Partisë Demokratike? Ngjeri Bogdani, mos kuptoj. Jo, është Sokol Oldashi i ndjer. Ai është akoma sepse Gerd nuk është zgjedhur në herë. Dhe Gerd që kur e mori atë parti, atë forum, më saktë, bllokoi çdo antarësim forum. Shkosh sot ke PD-ja, un kam 2 vjet që studioj. Un kam shumë vite që e shoh, po që studioj kam 2 vjet. Dhe është partia e shkatëruar e forumit rinor të shkatëruar. Dhe është parti pa forum, janë në 300 spartan, djem dhe vajza shumë të bukur, shumë të mençur, shumë trima, shumë kurajoz, që mbajnë kurrizi fushatat e PD-s. Që bëjnë edhe punën e imazhit, edhe punën e organizimit, edhe shpërndarjen e materialeve, edhe komunikimin publik. Po këta 300 i bëjnë gjitha. Asi shpërblen një rirë. Po këta 300 bëjnë gjithë kurriz atë punë që LRI-ja e ka me 20 fish, 30 fish e numrave njerëzore, s'po them për suport. Partia Demokratike nuk pati kurrë sa ishte Gerd Bogdan në program leadershipi. Ti jep të trinve atë që është orientimi i formimit karrierës. I përdorin thjesht për mitingje. Thjesht i përdorin. Ti shohësh nga afër, ti njohësh ata njerëz, janë ndjem me vajzat mrekullueshëm, dhe unë mendoj që Partia Demokratike ka borxhe aty të trinve, që kanë 2 vjet që nuk kanë shumë më tepër vite. Po marr këto 2 vjet opozitës që janë në kushtet e një presioni të papar, në një diskriminim total, edhe sipas represionit të pushtetit, dhe nuk e tradhtuan atë parti asnjë ditë asnjë orë. Po këta janë 300 njerëz të braktisur nga Gerd Bogdani, dhe vetë nga një mënyrë që Lul Basha nuk arriti dot ta kuptonte që një parti parinisht është destinuar të humbas. Ajo është parti parinisht, parti e plakur. Pse është parti e plakur? Sepse nuk ka një politikë rinore, nuk ka një strukturë rinore. Është armiqësore me universitetet, tash po bëhet miqësore. Ka vetëm 3 muaj. Para 3 muajsh ishte armiqësore. Pse? Sepse Partia Demokratike këto 2 vjet e ka kontrolluar Henri Çili. Dhe gjithë politikën arsimore të Partisë Demokratike e ka ndërtuar Henri Çili dhe Besnik Alia. Dy njerëz që kanë universitet private dhe që kanë punuar për reformën bashkë me Ramën, krah për krah me Edi Ramën, për të bërë reformën e arsimit që është kundërshtuar nga gjithë universitetet. Dhe këta kanë përcaktuar politikën e PD-s për arsimin. Është dashur që Luciano Boçi të përplaset me këtë grupim para 2-3 muajsh, që Partia Demokratike pak nga pak të vendosë të rehabilitoj pak nga pak marrëdhëniet me grupet e interesit universitar, akademik dhe studentor. Dhe sot ato janë të njëjtin krah në qendrimet parlamentare. Sepse disa njerëz të mençur bënë APD-s e kuptuan që s'mund vazhdojë kjo punë kështu, dhe këto parti s'mund t'ia lënë Henri Çilit dhe Besnik Alisë e ca të tjerëve që kanë interesa private. Dhe mos harrojë që këta kanë një lobim shumë fuqishëm PD, Henri Çili e kompani, që kanë bllokuar dhe grupin parlamentar të PD-s. Dhe kjo parti që nuk është në gjendje të vendosë marrëdhënie me universitetet, me shkollat e mesme, me të rinjtë e punësuar, me të rinjtë e fshatit, të rinjtë e qytetit, diplomuar, ata që janë jashtë shtetit dhe që duan të kontribuojnë për Shqipërinë. Po vetëm merr ca të rinj shumë të aftë, shumë të këndshëm për shkakun që i fut struktura, por që nuk mjafton, sepse ata vinë aty sepse janë zgjedhur nga një shi parti sa ajë ti apo është rekomanduar nga dikush tjetër. Duhet që ata të jenë produkt i një pjesëmarrje rinore, i kompeticioni rinor. Dhe kjo parti, po ti shohësh mitingjet, dhe po ti shohësh mitingun e fundit Tiranë, që ishte një turp i vërtet, sa i dobët ishte si miting. Kishin vetëm ata 300 spartanë të rinj, ata çuan deri te gosteri atë PD-s, që e mbanin frymën, pavarësisht se kishte shumë njerëz, ata jepnin sigurisht shumë njerëz dhe lodheshin shumë për këtë gjë. Ishte një miting ku mungonte rinia. Shif gjithë mitingjet e PD-s. Të gjitha mitingjet e PD-s deri tanishme kanë një mungesë totale pjesëmarrje masive rinore studentore. Sepse është punuar që ti ken studentët kundër dhe rinin kundër. Sepse ajo që themu kolona 5 sesorës të PD ka një strategji kryesore, pa media PD dhe pa rinin. Po realizove këto dyja, ke marrë punë. Dhe ne e shohim që dy pikat kryesore që PD-ja ka pas pikat e vetë më të dukshme në rënje, janë pikërisht këto dy mjete instrumenta bazë, që është komunikim mediatik, ku janë mbyllur 15 emisione në shtator dhe PD-ja nuk reagoi në mënyrë që njerëzit e Henri Çilit e kompani të kontrollonin gjithë televizionet e Shqipërisë, gjithë njerëzit e Sorosit të flasin gjëra në emër të PD-s, njerëz të themeluesit Partisë Bamir Topit, njerëz Kaudiati Ron Velisi ta dalin në emër të PD-s, më kupton? Dhe nga ana tjetër, rinin që nuk ka, me që është e themeli një fushatë zgjedhore. Erion Velia ka marrë shumë vota rinore në Tiranë. Arin Kosova ka marrë shumë pak vota rinore nga që takonte me marrë, dhe Erion ka marrë shumë të tepër nga që takonin. Sepse, Halimi nuk kishte mundësi bërë nga kohës së shkurtër që i dha në dispozicion, që të kryonte networkun e vetë me rinin dhe me studentët në Universitetet e Shqipërisë.
Nuk e kishte mundësinë fizike. Ju kuptoni çfarë fushate të jashtëzakonshme ka bërë ai njeriu, duke bërë kaq shumë takime në ditë, por nuk kishte kohë. Sepse Jorida Tabaku e Gerdi Bogdani, që kanë marrë kontroll këtë skem, e kanë shkatruar qëllimisht me vite këtë punë. Ju e dini historinë e kartës studentit, që një nga turbet më ndaja të Bashkisë Tiranë, apo jo? Një nga premtimet më të pambajtura të Bashës, që ishte premtimi kryesor për rinin në Tiranë para 4 vjetësh. Mund të të garantoj dhe kam deklaruar dhe publikisht që kjo kartë u sabotua personalisht nga Jorida Tabaku dhe pas një viti dështimi, ai ishte gati që në 4 muajin e parë të Bashës në Bashki ishte gati për të shpërndarë se kartë. Ajo e bllokoi dhe në fund fare mas e dështoi kur Basha kërkoi pse s'ka kartë se problem nam, ajo tha gjejun zgjidhen dhe erdhi Kraudiathi Koçë Kokdhimës, administratori i Koçë Kokdhimës dhe e mori kartën me koncesion pa fat që të mos bëhej. Sepse Jorida Tabaku është produkti i Koçë Kokdhimës para se të futen në PD. Ai e bëri gati si karrierë. Tash ti e kupton çfarë parti është kjo? Kjo është i parti që njerëzit që kanë punuar kundër saj apo që janë titur me po them kundërshtarin, këta duhet i kanë dhënë dorë fatet e kësaj fushate. Kjo parti nuk mund. Çfarë do të ndryshojë atë? Po pika e parë fare të distancohet PD-ja në kolona e 5 sesorës. Këta njerëz do të humbasin funksionet kontrolluese që kanë PD. Ju kuptoni kush është shefi i organizimit të PD-s? Eno Bozo. Po çka kur unë them këtë emër që shefi i organizimit të PD-s, unë kam ofenduar PD-n. Çka kur i kemi vënë këtë njerëz që s'ka pikën e kapacitetit. Thjesht një xhaketë mbajtës si Gens Polos, kur ishte me partinë PDR dhe që prit pazaret Polo Berisha u fut në qeverisjen e Sali Berishës, ky njeri bën një karrierë pa asnjë kapacitet dhe mbi të gjitha pozicioni që ai mbajti gjatë gjithë kësaj kohe ishte në dëm të fushatës. Po të pyesë stafin elektoral të Alim Kosovës, tregojnë Barsaleta me Menobozën. Në këtë fushatë u tregua qartë që roli i shefit të burimeve njerëzore Bart Kadillit, krahut të djathtë të Valdes Sales dhe krahut të djathtë Sorosit, në Partinë Demokratike, qartas fare bënte takime të fsheta me njerëz të Sorosit një javë para fushatës. Unë e kam filmuar dhe kam nxjerr në internet dhe ka bërë buj ky imazh filmik. Këta njerëz ndikuan fort për të organizuar burimet njerëzore të PD-s. Ju e kuptoni që kishte fushat pa program elektoral? Ju e dini që Partia Demokratike nuk shpërndau një template elektoral për çdo kandidat, që ai ta plotësonte në kushtet aktuale. Secili të bëj çfarë do, çfarë mundet, si t'ia dalë. Pa, a ka mundësi që shumë kandidat, të cilët nuk vinë nga një eksperiencë e think tankut, nuk vinë nga një eksperiencë e asaj që quhet formim akademik, që ka të bëjë me ato që është ndërtimi i politikave, të mund të hartoni politika për zonën e tyre, bashkitë e tyre. Duhet të vinde nga partia, një strukturë e gatshme, që ishte vizioni politik i kësaj partie, kësaj opozite, që ata ta plotësoni në kushte rrethanore. Asi dokumenta asi gjë, se cili s'bënte çfarë të mundte, si t'ia dilte dhe ku t'ia dilte. Bjes kam gjuar një ditë një batutë që ma ka heqë mendje fare, nga një person që ngatërroi vetë, pavarësisht se s'kishte funksion në këto qytete të rëndësishme të partisë, emër çaj duhet programi elektoral njerëzve. Unë kam dëgjuar këtë që ta thotë Van Gjushdako. Pastër fare, thaj, që si duhet programit e tëra njerëzve, ti e di që duan njerëzit, duke qeshur, por që ta thosht edhe njën për dë, kjo më au që më ndjen fare. Nga nga tjetër, po të shosh, Partia Demokratike u fut në një bete elektorale, pas të reqes vetë vetiu të saj nga vetë aksionin politik. Kujtojmë 22 nëntorin, i protest masive, që e trëmbi Ramën, të mërësi shumë, e trëmbi qeverin, të mërësi shumë, edhe Metën dhe Ramën, dhe sa po erit Gjorë Sorë, si takoj Lulbashën, me njërë anulluan gjithë protestat, që ishte planifikuar 8 vjetori, 20 shkurti, ishte planifikuar një sjellje e aksionit politik radikal, që do t'imponon të vullnetin opozitës, si për reformës zgjedhore, si për shumë politika ndaj kësaj majorance. U tërhoqën, Gerli Genspolo, dhe tha, jo, nuk do bëjmë protesta më. Andi nga fundi marsit, këte thanë fillim vjetorit. Unë kam dalë bashkë me dy zonja nderuara, një vajzë tretë PD-s dhe një zonjë e cila ishte përsekutuar dhe aktiviste PD-s që në themelin PD-s, vunë nga e batanije në kuris, dolin para kryeministris në 8 vjetor për dhe një mesaj kundër PD-s. Duhet jeni këtu, jo duke bërë hajnë qytet studenti, në 8 vjetor. Duhet filloj këtu aksioni politik. Dhe ju dini shumë një që në këtë reformë teritoriale, 3 votat PD-s bëshin sa një vot e PS-s. Sepse 3 votat koalicionit djath, përluan aqë kandidat për kryetar bashkije, përluan aqë kryetar bashkije, sa që përdhonte një vot e PS-s. Dhe po ti numërosh dhe ti pjestosh votat, ti do shohësh që numri i kryebashkiakëve të PS-s vlen sa 3 herë më shumë se ç'i vlen PD-s. Duhen 3 demokratë plotëson një socialist që të plotësohet barazia e votës, që ju ra vlera 0.33%, në fakt 33% një votë të PD-s. Se kjo është reforma territoriale.
PD-ja do të kishte kaluar në aksion politik qendëtor, siç e nisi më në nëntor, dhe mos harroj që në nëntor e nisi detyruam ne opinionin publik që ta bënte sepse nuk po kishte fare tendencë për protesta. Por kur filluan të thirrnin protesta ne qytetarët, atëherë PD-ja mori iniciativë për të bërë së nëntorin, për energjinë. Çështja ku qëndron? Çështja qëndron që vetë aksioni politik i opozitës është i paralizuar nga kolona e pesë sorës në PD. Genspolo, Jolita Baku, Bart Kadili, Eno Bozdo, Edmund Spahu, një grup njerëzish, Gens Rulli, Marida Bregu, një grup njerëzish që janë këtë parti, apo kanë dhe ushtarët e tyre si Ervis Aljani, Krishtin Çollakun e tjerë, një grup njerëzish që janë atë parti, këta njerëz të gjithë historinë e tyre të jetës dhe të gjithë aktualitetin e tyre, interesat e tyre kanë lidhur me Sorosin. Nuk mund të mundet kjo parti me rrugën e Sorosit shkëndër fitores. Kjo ishte rruga e Sorosit nga zgjedhja e kryesisë PD-s në nëntor dhe deri tani i vaku çoj. Kjo është rruga e Sorosit. PD-ja ka ndjekur rrugën e Sorosit. Pushtetit e kishin njerëz të Soros. Këta njerëz i përcaktuan bashës platformën, vizionin, marrëdhëniet, komunikimin ndërkombëtar e kombëtar. Këta ishin njerëzit që i dhanë bashës skuadrën e vet, nemi skuadra jote. Dhe bashkë me këta u dhohoq. Jo, ta mbaroj. Ky është rezultati zgjedhor me këtë skuadër. Kjo është rruga e Sorosit. Duhet të ndryshoj rruga, duhet të ndryshoj grupi i drejtimit të Partisë Demokratike. Bashës po vazhdoj me këta njerëz, drejt Hunerës do shkoj. Po nuk u kthye prap ke vlerat demokratëve, bashkë me këta njerëz në 2017-ën do shkoj edhe më keq se ç'është aktualisht. Artur. Unë mendoj se Partia Demokratike është ende e smur. Ende nuk i ka dalë tronditja e zgjedhjeve 2013-s dhe ende nuk po gjen forcat e veta për të organizuar. Unë nuk desha që t'i kthesha prapë sepse ne njohim mirë fushatën Durrës, por nuk është vështirë që të bësh edhe analogjitë me sepse rezultatet pak a shumë kanë qenë të njëjta. Unë them që në Durrës defekti ishte që sefte. Edhe pse u prek, më duhet ta them që këtu nuk u ndërtua një trup elektorale e vërtet, një makinë elektorale e fuqishme që do të përçonte idetë e kandidatit dhe bashkisë së re të Durrës si që ato pretendonin. Trupe elektorale këtu ishte për të mos thënë, më thënë, në gjendje të dobët, por po them një trup elektorale e ndërtume si pas një modeli që nuk i shkonte për hosht një qyteti të rëndësishëm si që është Durrësi ose bashkia e re e Durrësit. Unë në kam thënë dherë të tjera në bisedë po këtu në këtë studio që trupe elektorale Durrësit u importua, u imponua. Vetë kandidate nuk kishte fuqi që të ndërton të ajo trupën elektorale. Dhe që, por ajo e pranoj të gashme shu si që e erdhe. Ato ishin personaje të ardhur nga kryeqyteti, që Durrësi nuk e njifshin për thuaj se fare. E dyta, stafi që ju qas, stafi i Durrësit, ishte një stafi dobët, ishte një stafi përbër nga njerës që përvesurën më shumë grupe interesi familjar, personal, të humbura pas fitores e 2013-es, familje ish doganjerësh, punojësisht të institucionëve të rëndësishme, që këshin humë interesa financiare, dhe që ju e rrethuan ato gridën. Dhe nuk ishin ato, ajo kocka e Partisë Demokratike, ajo pjesë e vërtet që e dorë këtë parti, që ka sakrifikuar këtë parti, për këtë parti, nuk ishin ato specialistët vëndalinj, që e din se qëfar problematike ka Durrësi, urbanist, njerës të fushave sociale, të mjekësis, të arsimit, pra të gjitha ato që përbën atë korpusin e durë të një jetë e qyteti, ato i munguan stafit. Dhe ishin disa djeme vajzat të reja, pa identitet, që nuk dinin se që bënin, që më shumë profesor një lloj entuziazmi rreth për qark dhe mjaftoheshin me këtë që kjo është kandidati fituese, por që nuk arritën dot të përçojnë ide në familjet e Durrësit dhe jashtë dhe përtej saj. Kështu që ky produkt i tyre kulmoi, më thash edhe më para, me ato defektet që ne thamë, paraqiti, po disa që në Durrës bën një përshtypje shumë negative, paraqiti disa video të bëra në mënyrën më amatoreske të mundshme. Ne jemi specialistë me këtë punë jetojmë dhe dim ca video të dobta, disa personazhe
të marra nga kryeqytetit, nga periferia e kryeqytetit, sikur to ishin njerëz të futur nëpër listat e Dagos e të tjerë që dhe imponoheshin, që të thonin ato që këto ja interpretozishin, interpretoheshin. Pra këto të gjithë bën patën një efekt shumë negativ në elektoratin e Durrësit që nuk e gëlltit vëllai këtë lloj sajesash mediatike. Pra kjo ishte ajo produkt që këto i ofruan Gridës dhe jo ato problemet e vërteta me të cilat ndeshet Durrësi që dhe nuk mungojnë. Pavarësisht se janë disa janë në rrugën e zgjidhjes, por ka edhe shumë të tjera që lëngon qytetin, mungesa e parkingeve, mungesa e plazheve publike, mungesa e këndeve të lodhura për fëmijë etj etj. Pra gjitha këto sepse qyteti rritin dinamik që i kërkon, nuk arritën të përçohen, nuk arritën, pra ose usajuan mënyra artifice të dobta që dëmtuan kandidatën me fjalë me ato që ato i sugjeruan kandidatës. Plus pastaj djem shumë të mirë të shkëlqyer, antar të freshit, djem që punojnë, që jetojnë me punën e tyre, u trajtuan në një media televizive si bandit. Ishte një festë e freshit dhe ato u etiketuan si bandit. Janë humbur me qindra qindra vota të natë nga kandidati e djathtë. Kur i të këtë e ndjenë familjë të shkëllqyra në Durrës, ata dhe janë bandit, dhe këto kanë, janë me pistoleta në presë, tjerë, tjerë, pra, nuk e kuptoj pse duhet shumë bërë këto, kush ja dha këto instruksione kësaj kandidate. Pra, prap, themë në Zanafil që Grida nuk e njifte Durrës, e kështë hu realitetin e Durrësit. Altin? Pytjetë, në? Me për të qështë që po fletë? Jo, duhet ma formulosh pyetjen që të jemi qartë sepse nuk dua të hynë në polemik. Je dakord me shkaqjen që kanë? Jo, nuk dua të hynë në polemik, pasi nuk dua që ta ndërtojmë këtë debat mbi bazën e polemikës. Dua që mund të japi pamjet e mia. Po të thjet për polemik, i bëj që të bëjmë një debat shumë të ashpër. Më mirë të kalojmë në pyetjet e Cecilit. Është e pranueshme, besoj jemi në një mision debatik, domethënë debati është mos e pranueshme. Ne kemi bërë një zgjedhje që kur kemi ardhur për të parë këtu që të mos bëjmë polemikën, por të bëjmë paraqitjen e pikpamjeve tona. Do të qëndroni sigurisht në llogaritë tuaj, nëse e quaj unë. Dakor, parashikimi për 2017, duke pas parasysh rezultatet. PD-ja ka të gjitha shanset që të rehabilitoj dëmin që ka bërë vetes. Dëmin e filloi në momentin kur i dha pushtet një grupi njerëzish që nuk din ta bëjnë atë punë. I dha pushtet një grupi njerëzish që janë interesuar të bëjnë gjërat gabim, sepse interesat e tyre janë lidhura me pushtetin, atë që është aktualisht në fuqi. E treta, PD-ja ka nevojë urgjente për të hapur, sepse këto zgjedhje treguan që ishte e vogël si parti në formën e saj të organizimit. E katërta duhet që të ngrejë cilësinë e përfaqësimit. Çfarë është një parti në fund fundit? Çfarë është Partia Demokratike në fund? Është përfaqësim. Është përfaqësim i decentralizuar, nga baza poshtë deri lart. A ndjen qytetarët e Durrësit përfaqësuar nga Partia Demokratike e Durrës? Ai përfaqëson Osman Safa Dursat. Këtë pyetje që bëj për Durrësin mund ta bëj për gjithë Shqipërinë. Ju dini kush kryetari i Partisë Demokratike Tiranë? Ju nuk e dini, asu nuk e di, nuk ka. Do të thonë, më parë do bumçi. Po pra nuk dihet nëse është apo s'është, nuk kam bërë zgjedhje që ta dim kush është zgjedhur. Kam shkuar në monitorimin e qendrave të votimit në Tiranë, të numërimit, në fan Tiranë, në dytë natës, 4 mesit, se isha me grupin e vëzhguesve. Dhe shkova ke njësia 8 që është historia e PD-s në Tiranë. Është njësia që rrëzoi Ramiz Alin. Një histori e Tiranës demokratike apo partive demokratike. E di që gjithë kryetar Partisë Demokratike të një sistem. Një çunt Big Brother që kishte vënë Jureta Tabaku. Ky është cilësia e përfaqësimit të njësisë më historike të Tiranës në Partinë Demokratike. Një djalë Big Brother që i pëlqen Jureta Tabakut se sipas asaj profili i tij është interesant dhe ka vënë aty. Të shkoje ke njësia 7, shifshe Malina Bregun që merr ato çantat e shtrenjta, vendos aty palët duke merrë, janë gjithë në konflikt me njëri, aty është përçarje totale, dhe i shifte kështu dhe vazhdonte punën me celularin e vet. Koka tëngsh. Të shifshe Gen Spolon kur shkonte ke njësia vet. Të shifshe të gjitha njerëz se si e kanë trajtuar Partinë Demokratike dhe çfarë përfaqëson kjo Parti Demokratike. Të shkosh në njësinë 7 në Tiranë, ti habite se si e kanë shkatruar deri në atë farfeje Etion Kapedani dhe shumë të tjera të njësi. Se si kanë përzënë të gjithë palët që kanë dashur të jenë aktiv që në 2013. Domethënë, kjo parti në këtë moment ka nevojë më një herë, e para për t'u hapur, e dyta për të riorganizuar nga qeliza më vogël poshtë e deri lart. E dyta duhet bërë. A është mjaftueshme kohë 2017? Është mjaftueshme nëse punon intensivisht.
Edhe 6 muaj mund të duhet për ta ndërtuar një parti, po të kesh vullnetin e duhur dhe aftësinë e duhur për ta organizuar. Mjafton të shohësh për shembull elementin e dytë se si kjo parti mund të bëhet friendly me rinin. I ka të gjitha kapacitetet. Thjesht a ka vullnet? Është pyetja. Po nuk mund të ketë vullnet me ata që e kanë marrë kontroll këtu. Njerëzit që kontrollojnë rinin e PD-s, janë Rita Baku, që asa ka haberi çash rinia. Është thjesht zonja e bukur që ka ecur gjithmonë se zonja e bukur që përgjet po gjithkohës. S'ka asnjë lloj kapaciteti profesional apo eksperiencë organizimi menaxhimi për rinin. Është Gerdi Bogdani që u shpjegova pak më parë se çfarë i ka bër atij forumi rinor. Këta njerëz që kanë kontroll. Shef organizimi është në Obozda, e kuptoti një parti që detohet me organizim nga në Obozda. Shefi burim njerëzor që marr gjithë kontrollin dhe që një nga pikat më të dukshme që u shkatërru kjo lloj pune këto 6 muaj është se çohësh Barka Dillin, shef burimit të vetë kupton shumë mirë pasojat e këtij rezultati. Domethënë duhet se zbën të marrë njerëz të aftë. E di kush është ministri i jashtëm i PD-s në kuptimin e fuqisë politike për të prodhuar politikën e jashtme? Është Kreshnik Çollaku. A merr vesh Kreshnik Çollaku nga politika e jashtme që a fut Facebook kur do të gjen Evropë, zoti bekoft Amerikën shkruan status. Ka qenë ambasador në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, nuk ka qenë, ka qenë OKB. Koncepti qëndron që njerëzit që kanë kapacitete në PD apo që i lidh me PD, kanë njerëz që kanë super cilësitet. Për shembull, pse përmendën Kreshnik Çollakun? E keni pasur që Edith Hargjin? Edith Hargji ka një shoqatë që merret me politikat jashtme. Edith Hargji ka sjellë në Shqipëri personalitetet huaja, më shumë se s'ka sjellë gjithë opozita bashkë me një shoqatë vetëm. Ajo nuk është në PD. Ajo do të ishte se zbën njeriu që bënte politikën jashtme të PD-s. Në një që Merkeli që vjen tani takon edhe bashkë. Më kupton logjikën. Koncepti qëndron që ajo parti ka marrë disa njerëz krejtësisht pa aftë dhe janë të lidhur me një qark që ne e quajmë qarku Soros, si ka marrë kontroll atë pjesën këtu të trupit, që po e këputet i qafën, duhet të lëvizin më. E kanë paralizuar atë parti. Këta njerëz me një herë duhet të largohen, të distancohet partia në këta njerëz, që të japi njerëzve të aftë pushtetin. E si mund të bësh ti fushat zgjedhore pa njerëz kompetent? E diti kush ka qenë Tiranë grupi i organizimit? Asnjë i vjetër që ka eksperiencë punë në fushat elektorale. Ishin këta Gerti, Jorida, Eno, Bardhi, tjetri, ta njerëz që s'kan haberin e fushatave. Ndërkohë që Tirana ishte bërë dy fishe madhe. Aty mungon një emrat e vjetër, ata që kanë eksperiencë gjatë në organizim, ata që dinë ç'është organizimi, që njohin elektoratin e Tiranës të rritur nga 90-a e këtej, që njohin se si funksionon mentaliteti. Nuk kishin gazetar specialist, kishin vetëm njerëz të energjisë gazetar. Domthonë, PD-ja duhet më një herë të reformojë burimet njerëzore. Po kjo nuk mund ndodhë dot, po nuk u hap si parti. Që të shtohen, të shtohen. Shumë një nga gabimet më të mëdha që bëri PD-ja në vitin 2014 që sot u pagua shumë shtrenjtë, ishte fakti që njerëzit që kishin qenë të zgjedhur lokal, pra fituesit, njerëz të suksesshëm, nuk u lënë drejta kandidimit në strukturat partiake. Duke larguar nga Partia Demokratike, të gjithë njerëzit mbledhin vota. Atë këtë bëri Stalini para se ta pushtonte Gjermania naziste. Vrau gjithë oficerët e vet. I zhduku Stalini gjithë oficerët dhe Gjermani erdhi afër Moskës. Pse? Se s'kishte kush drejton të ushtrinë. E njëta gjë ndodhi me PD. PD-ja largoi të gjithë njerëzit e zgjedhur në nivelin lokal, apo që kishin marrë vota, që kishin një eksperiencë të zgjedhur në parti, pra njerëz që sigurojnë vota, nga e drejta për të kandiduar. Pra i thanë atyre njerëzve, po ju s'kemi më nevojë. Dhe ju e dini shumë mirë për njëri që çohet çdo mëngjes nga gjumi, që ka shumë vite që është i angazhuar politikisht, ditë që ti thua jo, atë zese ke pushu nga puna dhe harroi marrëdhënësore me të. Harroi që aty ti ndryshosh gjithë stilin e tezës me gishtin e njëri që thotë jo kështu dua. Ti shkatërrohet gjithë mënyra e stilit të jetesës që jeton si demokrat i organizuar dhe përfaqësues. I hoqën gjithë ata njerëz. Po disa vota kanë ikur në Tiranë vetëm nga këta njerëz. Po ta them sinqerisht, vetëm me këta njerëz Erion Velia nuk fitonte, po të ishin këta në lojë. Sepse aq është diferenca e votave. Po të shohësh se ç'ka ndodhur në periferinë e Tiranës apo në qendër. Që do thotë urgjentisht PD-ja duhet hapet, duhet bëhet e besueshme, duhet një televizion patjetër. PD-ja nuk ka ku shkon kështu. Të jetë televizion i ka pushteti. Koncepti që ndron që një opozitë si kjo, të cilën ja përcakton teknikën e komunikimit mediatik, Soros dhe pushteti, duke thënë do vinë televizion, filan person për ty. Dhe ai person ishte tyre, ai do mbroj PD-n. Kjo i ka ndodhur PD-s me energjinë e kompani para se të humbte zgjedhjen 2013. Ishte përcaktuar grupi analistëve të PD-s që dinin që ishin po këta. Dhe që e çuan PD-n aty ku dinin në 2013. Po komunikimi mediatik në një popullsi që ka gjithë televizor, por jo gjithë kanë celular dhe jo gjithë komunikojnë në Facebook për çështje politike, është thelbësor për një fushat zgjedhore.
sepse ti komunikon dhe me atë që nuk ka interesa politike. Unë garantoj që në Tiranë të gjithë njerëzit e mendshëm kanë votuar Alim Kosovën, se s'mund të krahasohet sot Alim Kosova me Erjon Velin. Por Erjon Velia kishte një armë, kishte televizorin, që njerëzit e painteresuar politik ja dhanë Erjon Velis. Pra njerëzit që s'marrin vesh ja dhanë Erjon Velis, para ty përqendroi fushatën, nuk bënte komunikim me ne. Nuk jep të përgjigje kur i thonë që ti je pa diplomë. Nuk bënë komunikim me palët që i bënin akuza konkrete për historitë e tij të abuzimeve financiare që kishte gjithë jetës. Dhe se si ai ishte një gënjeshtar në maksimum. Jo, ai komunikoi me atë pjesë që as i duhet çfarë ç'a themi ne. Dhe me ata punoi. Po pra, po kjo është 2017, çfarë është 2017? Ja ku është Skëdera? Po troket. PD-ja urgjentisht duhet të fillojë analizën. Dhe analiza PD-s nuk mund të jetë thjesht analizë. Fillimisht pastrohet edhe nga grupim që e ka marrë në qafë dhe menjëherë Luizim Bashët shkojë fshat në fshat, qytet në qytet dhe të fillojë të ribohet PD-ja. Të ribohet, nuk mund të vazhdojë më kështu. Duhet të shkojë pikërisht në çdo fshat Durrës dhe qytet Durrësit. Duhet të vi këtu dhe të bëhet nga para kjo punë, se un kam takuar kushtisa Durrësak që më kanë treguar historia skandaloze në Partinë Demokratike të Durrësit, se si çfarë i bënte Osman Stafa kësaj partie këtu. E se si e bëri Lëmsh nga Tirana, ai si e ka Edmund Spaho, bashkë me atë që vuri në sherr gjithë dynjan Ervis Aliani këtu në Durrës. Duhet ndryshojë ky format. Po kështu është gjithë Shqipëria. Artur? Përsërisim fjalët, unë nuk kam ndonjë kundërshtim lidhur me të bërët analizë, lidhur me të vënë gishtin në plag, lidhur me ndryshime që duhen bërë patjetër në trupin, strukturat e Partisë Demokratike, pasi mendoj që ka paafësi. Unë, kjo është mendimi im dhe mendimi është personal, nuk e kam, mo dhe Basha nuk më mbush mendjen se është lider i duhur i Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka nevojë për një lider që njef artin e komunikimit, që Luli nuk e njef, që njef artin e ironisë, që Luli nuk e njef, që njef sarkazmën politike, që Luli nuk e njef, që është i palodhur, që Luli nuk e njef, nuk është i tillë, që duhet i bi Shqipërisë kryqet tërthorë, që ky nuk e bën, që duhet jetë bindës, që ky nuk është bindës. Kështu që për mendimin tim Partia Demokratike duhet projektojë një lider të ri, sa nuk është vonë. Unë më mend Edi Ramën, kur e mori Partinë Socialiste në 2005-ën, puna parë që bëri ishte të shkëputurit nga tutela e Fatos Nanës, gjë që Luli s'e ka bërë, të shkëputet nga tutela e Seli Berishës, të ndërtoi profilin e vet, të ndërtoi stafin e vet dhe me këtë staf, me këtë model të paraqitet për 2017-ën. Edi Rama i ra Shqipërisë nga Tropoja, më e mend se si e kaloi ditë dimri vetëm fare atë liçenin e Fjerzës, ndaloi ndardhani, shkoi në Tropoj, bëri takime ke sallë dhe filloi të ndërtoi Partinë Socialiste të Re. Gardën e vjetër nuk është se asfiksoi, majtë ato që ai mendoi se i duhen dhe kalojnë, i kaloi ke rreshtet 3-4 ato pjesën tjetër, mori dje me vajza të reja që sot i ke kudo dhe i dha një mash tjetër Partisë Socialiste. Këtë punë duhet bëj dhe Luizim Basha. Unë bashkohem në një mendim me Altinin që Partia Demokratike është këputur nga rinia. Nuk ka rini, është kjo është mëse vërtet dhe kjo padhe në fushatën elektorale të fundit, kështu që Partia Demokratike duhet të rinovohet. Këtu nuk ka vënd për prerje kokash, por ka nevojë për rotacione, për vendosje, elementëve të ri, në postet drejtuese, në stafet drejtuese të partisë në përbashki, në si e kanë ato organizime, në për këto ku ka një qendër votimi, ka një organizatë partije, dhe që unë mendoj se njerëzit nëse do të binden se ka një frym të re, nuk ka frym përjashtuese, po ka frym bashkuese, por me kapitena skuadrës të rinj, unë mendoj se Partia Demokratike ka gjitha mundësit që të rivalizoj dhe të mos krijojë një hendek kaq të madh nga e majta, sepse kjo nuk i bën mirë vendit. Vendi ka nevojë për opozitë, për opozitë konstruktive, jo për opozitë mohuese. Për opozitë konstruktive që paraqet në çdo moment alternativa zhvillimi, që paraqet aty ku ka dobësi, paraqet rrugë zhvillimi, rrugë dalje, projekte etj etj. Dhe për parti që mu i mungon alternativë që bën vetëm zhurmusin, që bën bla bla bla, që fajson, që godet dhe arrin të rezultate. Dhe Durrësi ishte shumë i lezuar se si do ditë se rezultat. Vjeshim bastën Durrës, ku otojvan gjushi 1.7, 1.6, pra nga 6.000, 7.000, 8.000 vota diferencë që sefte,
janë fitume, humbe fitume mira me mira basta në Durrës, pra që ishte një kandidatur e projektuar me fituese, pra duke pa dobësitë kundërshtare. Dhe kjo kulmoi kur u bë mitingjet për mbyllse. Ajo që ka qenë arma më e fortë PD-s nuk është pa mitingjet. Mitingu i PD-s u bë në bulevardin e ngushtë, zuri një sipërfaqe shumë vogël, e fotografuar nga lart nga 10 pozicione që para ishin apo ishin 2000 vet. Pra një miting për tu vajtuar në një kohë që pjesa tjetër mbushi sheshin e ri teje për teje dhe që i dha besimin kandidatit. Pra kjo le të jetë pësim që duhet bëhë dhe unë mendoj që ato Tiranë zyrtare e PD-s duhet në dëgjoj edhe këtë fjalët tona që themi ne, të marrë ato që i duken të vlefshme, të heqit dorën nga këto udhëheqësit që ka këtu në Durrës, i ka të paaft, i ka njerëz që nuk kuotohen, i ka njerëz që kur janë bërë sondazhe nuk fitojnë, dalin shumë dobët, nuk po përmend, janë deputet, por nuk duhet i përmend me emër sepse nuk duhet kërkoj me fjalë iluzione sepse po atakoj me qëllim. Por ato janë dobët dhe nuk e përvojsojnë dot ato. Duhen madhin Durrësi, duhen produkt Durrësi. Tursak, Vëndalinj, qytetar të vjetër që e kam pas në gen demokracinë. Ndërsa kanë qenë demokratë, që shkodën me Rogës, sy të shifshin nga përëndime, me fjalë, dhe që ka qenë nga të parë që inspiruan ndryshimet, ka qenë nga qytetet bastion Partisë Demokratike, dhe era frynë majtës është, pse? Sepse alternativa është e dobet. Njerëzit që e profesionin janë të dobet. Janë njerëz pa integritet, njerëz pa background, pa CV, e duhur për një qytet kaq të rëndësishëm siç është Durrësi. Artur, Altin, unë falenderoj që kisha sot emision. A mund të them diçka? Po. Është thënë folu shumë për blerjen e votave. Unë do të kujtoja dursakëve sot që të shkën ke plazhet Durrësit, ta shohin se si kanë mashtruar gjatë fushatës. Do të tani do hinë në debat në Jo, vetëm kaq. Jo, të shohin vetëm kaq. Shohin se sa plazh publik ka atje që s'ka masçi. Asnjë çik fare. Pse? Se janë borxhet ndaj atyre që kanë siguruar votat. Artur, për të mbyllur? Unë edhe i herë e mbyll me besimin që humsi do gjej forca të riorganizohet, sepse nuk i mungon njerëzit, nuk i mungon aftësia, nuk i mungon eksperiencë, është një parti tashmë 25 vjeçare, nuk është më parti e re, është çere shekulli, është moshën e rinisë më të bukur me fjalë dhe rinisi fillon e piqet 25 vjeç, kështu që kështu do të jetë edhe besoj se kështu do të shkojë, pra do të ketë analizë, do të ketë refleksion. Ndryshe pastaj unë thash pasojën që s'duhet të bëhet ashi Kasandër, do kemi kohë të flasim gjëra duke parë dinamikën e zhvillimeve. Atë faleminderit që u kisha sot në emisionin për vështrim. Faleminderit juve. Faleminderit juve. Të nderuar të shikues, ishim me avokatin Altin Gozhi dhe gazetarin Artur Korriku në një analizë postdiellore për rezultatet e 21 qershorit. Unë vlet ta kem sërish në emisionin e ardhshëm. Bashk, natën e mirë.